Ngrihen klasat e para për përcjelljen e njohurive mbi inteligjencën artificiale në gjimnazet e Korçës. Kjo është një ndërmarrje e Bashkisë së Korçës dhe Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, të cilët kanë bërë të mundur pajisjen me të gjitha mjetet e duhura të laboratorëve në gjimnazin Raqi Qirinxhi dhe Themistokli Gërmenji, ndërsa pritet që e njëjta punë të kryhet edhe në Kolegjin Preka. Janë module trajnimi interesante që do të zhvillohen në pjesën jashtëshkollore dhe që lidhen me atë që është trendi më i fundit sot në botën e teknologjisë, pikërisht inteligjenca artificiale. Nga ana e fondacionit është bërë që është një partner shumë i rëndësishëm i këtij projekti, është mundësuar pajisja me bazën materiale, pra me laptopët, si dhe përshtatja e këtij ambienti, pikërisht për të organizuar këto klasa, si dhe do të bëhet edhe trajnimi i stafit. Ndërkohë që ne si bashki në këtë shkollë dhe në disa shkolla të tjera dhe të mesme dhe nënvjeçare kemi projektin e organizimit të klubeve të teknologjisë, të klubeve të ICT, se kemi filluar vjet këtë projekt. 50 nxënës nga çdo shkollë janë bërë pjesë e klubeve të ICT-s, duke marrë njohuri shtesë mbi shkencat kompjuterike dhe janë bërë pjesë e një hakathoni në fund të sezonit shkollor. I njëjti projekt mendohet të vijohet edhe gjatë këtij viti, duke plotësuar spektrin e njohurive për të rinjt dhe të rejat korçare në fushën e teknologjisë së informacionit, e cila konsiderohet si fusha e së ardhmes.